keni vrarë ndonjëherë mendjen pse balenat dhe delfinët kanë si habitat të tyre oqeanin, edhe pse ato në fakt janë gjitar dhe jo peshq? Dhe me që është kështu, si a bëjmë për të marrë frymë në ujë ndërkohë që flenë? Ja ta zbulojmë tani. Balenat dhe delfinat si kafshë ujore normalisht e kalojnë jetën e tyre në oqean, por atyre u duhet patjetër të dalin në sipërfaqe her pas here që të marrin frymë. Dhe pyetja që lind nga logjika është, si a bëjnë kur flenë? Vëzhgimet mbi delfinët në akuariume dhe balenave në oqean na tregojnë dy mënyra se si ata flenë. E para është fjetja e qetë në ujë vertikalisht ose horizontalisht, dhe e dyta është që flenë pranë një kafshe tjetër, duke notuar shumë avash. Por individualisht, delfinët bien në një formë tjetër gjumi më të thellë, zakonisht gjatë natës. Kjo metodë quhet pluskim, sepse në këtë gjendje delfini flen gjatë kohës që shndron në sipërfaqen e ujit. Ndërkohë që flen në këtë metodë, delfini hun shishe flen vetëm me gjysmën e trurit dhe mbyll sjun e kundërt, dhe gjysma tjetër e trurit qëndron zgjuar por me vigjilencë të ulët, dhe mban njërin sy hapur për të vëzhguar hapësirën që e rrethon, në mënyrë që pamja ti pasqyrohet direkt në gjysmën e trurit zgjuar në rast një grabi qar apo diçka tjetër kalon pranë tyre. Por gjysma e trurit që është zgjuar gjithashtu sinjalizon trupin e delfinit të zgjohet për të marrë frymë dhe për të dalë në sipërfaqe. Në rast ai zhytet, pas 2 orësh gjumë, delfini bën të kundërtën, duke vënë në gjumë gjysmën e trurit që ishte zgjuar dhe të lërë zgjuar gjysmën e cila ishte në gjumë. Që të shmangin mbytyje gjatë gjumit për delfinët të shumë e rëndësishme të mbajnë nën kontroll vrimën e ajrimit. Vrima e ajrimit është një qarë e lëkurës, e cila hapet dhe mbyllet në kontroll të plot, se kur është të arsyesh me kafsha, por edhe pse akoma është në diskutim. Shumisa shkencëtarve bien dakord se në mënyrë që të marrë frymë, delfini ose balena, duhet të jenë të vetëdijshëm që vrima e ajrimit është në sipërfaqe. Njeriu sigurisht merr frymë kur truri është në gjumë, kjo sepse mekanizmi i në ndërgjegjes tonë ka në kontroll të plot mbi këtë sistem natyror, në të cilin vetja jon ose ndërgjegja nuk ka kontroll. Njeriu nuk mund ta mbyz veten vullnetarisht në ujë nëse ai ka mundësi ta shmang, sepse instinkti jon nuk e lejon diçka të tillë. Për të jesh i pajisur me një sistem respirator të kontrollueshëm vullnetarisht, balenat dhe delfinët duhet ta mbajnë patjetër një gjysmë të trurit zgjuar, që të marrin frymë edhe kur ato janë në gjendjen e gjumit. Është shumë gjë e rrallë që një kafshë ujore të mbytet, por kjo ndodh vetëm nëse duan të marrin ajër ndërkohë që janë në ujë, por thjesht nuk munden. Të lindësh në ujë mund të jetë rrezikshme për të vegjëlit të balenave dhe delfinëve. Është kontakti me ajrin ai që e bën vrimën e ajrimit të hapet, por ndodh që vrima e ajrimit tek të vegjëlit të hapet pa dashje. Dhe në këtë mënyrë ata nuk arrin kurrë në sipërfaqe që të marrin frymën e parë, pasi vrima e ajrimit është e mbushur me ujë. E njëjta gjë mund të ndodhë kur një kafshë ujore bie në rrjetet e peshkimit, gjë e cila mund të shkaktojë panik dhe i bën ata të zhytën akoma më thellë në ujë dhe nuk janë në gjendje të ngjiten në sipërfaqe. E kështu u zihet fryma nga mungesa e ajrit duke i çuar drejt vdekjes. Kaq ishte për sot, ju falenderoj për shikimin dhe mos harroni të bëni like dhe subscribe për më shumë video të tilla. Faleminderit.